Zonja, fjala është për tije, bëjnë vëgja, në prapë. Atëherë bismillahi rahmani rahim, elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Vllazni të nderuar, ajo çfarë sonte desha të shpjegoj ka të bëjë me një mirësi të Allahut dhe një çelës të shëndetit të trupit edhe të shpirtit njëkohësisht. Dhe ajo ka të bëjë me gjumin. Gjumi është një mirësi shumë e madhe e Allahut subhanehu ve teala. Shumë njerëz mendojnë se gjumi është një humbje kohe. Thjesht vetëm flen, nuk arrin asgjë. Mirëpo kjo është gabim të mendohet kështu. Por në të vërtetë gjumi është një dhuratë hyjnore që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala me një sistem të përsosur që i nevojitet organizmit. Thotë Allahu subhanahu wa taala: "Wa ja'alna nawmakum subata." Vetë e ka potencu gjumin Allahu subhanahu wa taala. Thotë dhe ne e bëmë gjumin tuaj pushim. Suratu Nebe ajeti 9. Shikoni këtë ajet, Allahu nuk thotë vetëm se gjumi është një gjendje e trupit, por e përshkruan si pushim edhe ndërprerje, një mëshirë që Allahu subhanahu wa taala e rikuperon nëpërmjet gjumit. Allahu subhanahu wa taala e ka dërguar gjumin që trupi mu rikuperu apo mu fuqizu për ditën e ardhshme që do të vije dhe ti që do të punosh gjatë ditës. Gjumi është argument për fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Thotë Allahu subhanahu wa taala dhe prej shenjave të tij, thotë, është gjumi juaj natën edhe ditën. Gjumi juaj natën dhe ditën është prej shenjave të Allahut azza wa jall dhe prej argumenteve të Allahut azza wa jall. Njeriu gjatë gjumit humb kontrollin mbi trupin e tij. Domethënë, paramendoni, në momentin kur ti flen, nuk din çka po ndodh me trupin tënd. Dhe për atë arsye, edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thonë me një hadith, është ngritur lapsi ndaj tri njerëzve. Dhe një prej kategorive është edhe gjumi. Në gjumë nuk mirresh në llogari, nuk shkruan kiramen katibin, nuk shkruajnë melaiket që Allah subhanahu wa taala i ka potencuar. Po ashtu ai nuk e kontrollon zemrën me vetëdije, po ashtu edhe frymëmarrjen. Subhanallah, ti kur nuk je në gjumë, apo mund ta mbyllësh gojën, të rrish pa oksigjen, domethënë gjysë minuti, një minut, mirë, po gjatë gjumit ti nuk e kontrollon këta. Thjesht, zemra punon, vetvetiu me leje të Allahut, dhe po ashtu frymëmarrja punon pa e ditur ti fare. Ai është një krijesë e dobët që ka nevojë për pushim. Njeriu është krijesë e dobët që ka nevojë për pushim. Thotë Allahu subhanahu wa taala, Allahu nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç tij, i gjalli mbajtësi i çdo gjëje, atë nuk e kap as kotja dhe as gjumi. Ky ajet është ajet el kursia. Secili prej nesh e dim, apo? Bukur, kjo ishte në aspektin e përgjithshëm me disa ajete kuranore që potencohet gjumi. Tani gjumi sipas mjekësisë moderne. Shkenca moderne ka zbuluar se nuk është gjumi thjesht fikje e trupit. Është thjesht me nal aty off edhe u kry puna. Jo. Subhanallah, sa gjëra ndodhin kur njeriu flen. Gjatë gjumin ndodhin këto gjëra apo këto procese të jashtëzakonshme. Truri pastron mbeturinat metabolike. Forcohet kujtesa. Subhanallah, ata njerëz që nuk flejnë, kanë probleme me gjumë. Me kalimin e kohës, harresa ka m'ju fillu mi ardhë. Kanë me pas probleme me harresë. Ndërsa gjumi është një prej shkaqeve që ta shton kujtesën. Normal është gjumi natural dhe domethënë siç e kanë potencuar, do të thotë, njohësit e kësaj fushe. Rregullohen hormonet dhe tani do ta trajtojmë se cilat hormone prishen kur ti nuk flen gjatë natës. Riparohen qelizat, forcohet sistemi imunitar, që kjo është seni më i madh. Sistemi imunitar, imuniteti forcohet nëse ti flen natën. Dhe thot trupi përgatitet për ditën tjetër me lejen e Allahut subhanahu wa taala, nëse njeriu nuk flen mjaftueshëm, këto procese dëmtohen. Paramendo sa procese i ki gjatë gjumit. Ti nuk din kurgjo çka po ndodh. Mirëpo, Allahu e ka lon gjumin natën, mu rikuperu trupi dhe ti nesër kur çohesh, mu, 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 mu ngrit, mu zgju i kthjellët. Çfarë ndodh në tru tash gjatë gjumit? Truri nuk ndalon gjatë gjumit. Punon truni, subhanallah. Edhe pse je duke fjetur ti, truni punon. Thot ai kalon disa faza të ndryshme. Gjumi ndahet, ata që e njohin këtë fushë, në disa faza, gjumi jo REM është lëvizje jo e shpejtë e syve, edhe faza në këto faza, do thot në fazat e thella, zemra fillon mu ngadalësu. Domethonë kadal kadale punon, qetësohet me një aspekt zemra. Thot presioni i gjakut Tensioni i gjakut fillon mu ul. Thot muskujt çlodhen dhe thot trupi fillon mu riparu për ditën e nesërme. Në këtë fazë lirohet një hormon shumë i rëndësishëm. Subhanallah, ti po flen, Allah e ka bo trupin që me kriju një hormon që quhet hormoni i rritjes. E çka bën që ky hormon? T'i riparon indet, t'i ndërton ndërtimin e muskujve, forcimin e kockave, kockat, eshtnat sen, të forcohen. Dhe thot rigjenerimin e qelizave, prandaj gjumi i mirë është shumë i rëndësishëm, sidomos për fëmijët, por edhe për të rriturit. Fëmijët për shembull, bebat sa flejnë? 20 orë flejnë. Se kështu e ka e kërkon trupi i tyre. Kjo ishte gjumi jo REM, ndërsa gjumi REM Thotë lëvizja e shpejtë e syve, kjo është faza ku zakonisht shfaqen ëndrrat vllazni. Është faza tjetër e gjumit ku shfaqen ëndrrat. Në këtë fazë, çka bën truni? Truni i përpunon kujtimet gjatë ditës çka ki bo, apo? A ka thonë Muhamedi alayhi salatu wassalam që ëndrrat janë tri lloje. E para është prej Allahut që të jep myzhde, Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet ëndrave. E dyta Thot shejtani, domethonë nëse e, mundohet shejtani që, që me të lodh apo me të fut siklet gjatë gjatë ëndrës dhe e treta gjatë preokupimit ditor. Ti gjatë ditës çfarë ke bërë, çfarë e ke çu mendjen, me çka je preokupu, kur të shkon me flejt, ëndrron ato gjëra që i ke bërë. Po ashtu një person që nuk fle mirë, shpesh i ka këto sene. Harresë, harresa ka me të fillu. S'i majsh mend senet, subhanallah. Nuk të kujtohen. E dyta, vështirësi në përqendrim. Nuk mujsh mu përqendru. Në koncentrimin nuk e ki në nivel. Nervozizëm, je nervoz shumë. Edhe thot lodhje mendore. A pe shihni, subhanallah? Ndërsa, nëse ti rrin çu deri në mëngjes dhe pastaj flen, nuk i merr ato hormonet qysh e kalon Allahu subhanahu wa taala natën. Hormonet që lidhen me gjumin. Subhanallah çfarë mrekullie madhe Allahu subhanahu wa taala ka bo me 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 organizmin. Allahu e ka krijuar trupin me një ekuilibër të jashtëzakonshëm. Melatonina është hormoni që sinjalizon trupin. Është koha për pushim. Vllazni, kur bini, kur shkoni natën për të fjetur, dhe normalisht është errësirë, kjo errësira, që kjo nata, bëhet sebeb, Që çfarë? Mu taju një hormon që quhet melatonin. Që kjo melatonina ty ta shton gjumin. Ty ta nxit gjumin me flejt. T'vjen gjumi me flejt. Mirëpo, melatonina i ka dhe dobi tjera në organizëm. Thot, me një aspekt don me thonë është koha për gjumë, koha për me pushu. Ajo prodhohet më shumë kur errësohet. Thot për atë arsye, drita e fortë natën, kompjuteri, laptopi, telefoni, televiziori, gjitha këto gjëra nëpërmjet syrit që e merr këtë dritë e nal qët hormon. Edhe të hup gjumi. Të hup gjumi, nuk mujsh me flejt. Si ta qesish telefonin, para se me fjet, hajt me telefonun po du me fjet. Ka raste të caktuara njerëz që edhe me telefon tu kqyr flejnë. Na po flasim në bazë të rregullave. Nëse don me flejt, ki probleme të gjumit. Gjysmë ore para se me hi në gjumë, në shtrat telefonin heke. Televizionin heke, nali dritat dhe bëje errësirë. Dhe truni e percepton. Që është koha e gjumit tash. Dhe tajohet që ky hormoni që është i dobishëm për organizmin me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj shumë njerëz sot flenë me telefon pranë vetes dhe habiten pse nuk kanë gjumë të mirë. Po normalisht se si tu i marrë sebebet o vëlla. Qite telefonin përpara, qite laptopin përpara, kompjuterin, televizionin, gjitha gjërat, dritat nuk i nal, edhe normalisht. Normalisht që ti truni e percepton si lloj dite me një aspekt. Tani e kemi një hormon tjetër që quhet kortizoli, hormoni i zgjimit edhe i stresit. Kortizoli duhet të jetë më i lartë në mëngjes që njeriu m'u zgju me energji. Subhanallah, shikoni, një hormon melatonin po të nxit me flejt kur është errësira, po tajohet. Allah e ka bo mu taju në organizmin tënd. Në anën tjetër, kur po bohet drita, i çel dritaret, automatikisht që ajo dritë që po të vjen ty, Allahu subhanahu wa taala e ka bo një hormon të posaçëm që mu taju që ky kortizoli. E që ky kortizol, çka të bën? Të jep gjallni, gjallëri të jep, subhanallah. Derisa të çohesh pak e ki problem, si të çohesh mëngjes, a e ki pa kfillës pastaj, subhanallah. Kortizoli duhet jetë më i lartë mëngjes, që njeriu zgjohet me energji. Por kur njeriu është vazhdimisht në stres, problemet familjare, frika, ankthi, presioni i madh, kortizoli mund të çrregullohet dhe të shkaktojë probleme me gjumin. A, qyre tash? Që, qyre qysh lidhet kjo mesele? Nëse ka disbalancë të hormoneve, e kush e bën qët disbalancin? Kush e shkatërron qët, qët, që, kush e shkatërron atë balancimin e mirë, bën disbalancë? Mosfjetja. Bukur. Në anën tjetër, problemet familjare, ankthet, depresionet, gjitha këto sene, këto e rritin kortizolin. Që ky kortizoli tash, çka po bën? Që ky kortizoli ta hek gjumin. Edhe ti ki probleme pastaj, probleme me gjumë. Qyre qysh lidhen njëna me tjetrën. është një, një, një neurotransmiter tjetër, komponent kimik, vllazni, inshallah, pi kuptoni, pak janë terme mjekësore, tash për shkak të fushës psikologjike që e kom, inshallah, jeni duke i kuptu, po munona mi thjeshtësu disa sene. Adenozina, presioni i gjumit. Sa më gjatë që njeriu qëndron zgjuar, aq më shumë grumbullohet që kjo adenozina në tru. Që kjo adenozina grumbullohet në tru. Edhe ajo i dërgon sinjal trunit, i kallzon trunit, edhe i thot ke nevojë me flajt. I thot o tru, ki nevojë me flajt. Mirë. Qët adenozin që i kallzon trunit dhe i thot i jep sinjal, i thot o ti tru, duhet me flajt. Qëto e nal kafeina kafja. Nëse pini kafe para se me fjetë natën, atëherë qët adenozinën e ndal dhe nuk shkojnë informatat tek truni me i tregu që është koha e gjumit. Dhe sytë i çelish kapsoll. Për shkak të kafës. Andaj, para se me fjetë, mas dite, largojuni kafës. Largojuni kafës. Nuk po themi mos me pi asnjë kafe, një kafe të mjafton, por se gjatë ditës përdorne mirë po jo pas dite apo po themi pas ikindisë e tutje sepse mund të të shkaktoj probleme. Udhëzimi i pejgamberit a.s. për gjumin. Profeti a.s. e kishte një jetë ekuilibruese dhe thot çka ai nuk e humte natën pa nevojë. A e dini vllazni, a jemi na pasus synetit, Allahu na mundësoft me kon pasus synetit deri në frymën e fundit, kur ta japim shpirtin melekul meutit, kur na merr, inshallah jemi prej pasusve të synetit. Dhe ne do të jemi të parët që i praktikojmë fjalët e Muhamedit alayhi salatu selam, Allahu na falt, që pas namazit jacis, Muhamedi alayhi salatu selam ka shku në gjumë. Përveç rasteve kur ka pas nevojë, ka pas ndonjë problematik të umetit, janë mbledhur sahabet, kanë debatu. Kjo ndonjëherë nuk ka problem, por se jo me bo rutinë vllazni, se, sepse bie ndesh me synetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Profeti alejhi salatu selam ka thënë, trupi yt ka të drejta mbi ty. Emanet e ki trupin. Emanet e ki trupin. Për atë arsye, kur e kemi trajtuar çështjen e feminizmit, që disa kur thonë që dalin gjysmë lakuriq, që thonë trupi im. Po po trupi yt është. Po këtë trup kush ta ka dhonë? Allahu azza wa jall ta ka dhonë. Kjo është emanet i Allahut azza wa jall. Ai ta ka kriju këtë trup. Dhe ti ti trupi yt ka të drejta mbi ty, ka thonë Resuli alayhi salatu wassalam, e transmeton hadithin Buhariu. Ky hadith është një parim i madh Islami nuk kërkon që njeriu të dëmtojë trupin e tij, edhe adhurimi bëhet më i mirë kur trupi është i pushuar. Subhanallah, paramendoni vllazni, tash nese është koha e jacisë vonë 10 e gjysë derisa derisa të kryhet 11, po flasim për kohën, për stinët e dimrit. Paramendo në ora 6, në ora 7 ti me shku me flejt. Deri në 12, në ora 1 mu çu me fal namaz nate. Pastaj prap me flejt deri në mëngjes. A ke nevojë pastaj gjatë ditës me flejt? Flej 15 minuta, kajlule, që quhet. Edhe mjafton këtë senet i bon Allah. Gjumi dhe lidhja me adhurimin. Një musliman nuk fle vetëm për rahati trupore, por edhe që të ketë fuqi për adhurim. I kum kallzu një hoxhë, Allahu e ruajt, filloi pak me shtu peshë. Edhe subhan Allah, menjëherë e mori nga të zemrës çështjen e peshës, sepse i pengonte në adhurime. Të pengon në namazin e natës, të pengon në namazin e sabahut, më konkretisht me dalë në xhami. E të gjitha këto gjëra bëhen të vështira ibadetet kur ti nuk e ki nuk e ki trupin ashtu siç duhet. Thotë Allahu subhanahu wa taala, ata largohen nga shtretërit e tyre dhe i luten Zotit të tyre me frikë edhe me shpresë. Suratu Sexhde ajeti 16. Këta janë njerëz që e dinë vlerën e natës, por gjithashtu dinë ta ruajnë edhe trupin. Gjumi nuk është luks vllazni, nuk është luks gjumi. Gjumi është një emanet nga Allahu subhanahu wa taala, ai është shenjë e fuqisë së tij, mëshirë për trupin, ilaç për trupin, për trurin, mbrojtje për zemrën, ndihmë për adhurim. Gjitha këto gjëra i bën gjumi. Shkaqet e problemeve me gjumin. Pse njerëzit nuk flejnë mirë? Shumica, çfarë thonë, bile është prej problematikave shumë të përhapura në dynja, themi, jo veç te muslimanët, edhe te qafirat, në përgjithësi. Është problem shumë i madh në mesin e njerëzve. Nuk mund të fle, thotë. Zgjohem shumë herë gjatë natës. Fle, por zgjohem i lodhur. Thot, mendja ime nuk pushon fare. Kam pagjumësi prej muajsh apo vitesh. Thot, sipas mjekësisë, problemet e gjumit janë ndër problemet më të përhapura, siç thamë. Por duhet ta kuptojmë se gjumi ndikohet nga shumë faktorë. Trupi, mendja, emocionet, mënyra e jetesës dhe gjendja shpirtërore. Çrregullimi i ritmit natyror që Allah e ka vendosur, thot Allahu subhanahu wa taala, dhe ne e bëm natën mbulesë. Suratu Nebe, e bëm natën mbulesë, ndërsa ditën për jetë edhe për punë. E bëm mbulesë natën, ndërsa ditën për punë edhe për jetë. Allah ka krijuar natën për pushim dhe ditën për aktivitet. Por sot shumë njerëz e kanë përmbysur këtë sistem. Thot flen shumë vonë. Thot qëndrojnë deri në mesnatë me telefon. Punojnë natën pa nevojë, ekspozohen ndaj dritës artificiale deri vonë. E lëshojnë dritat. Dhe nëse i lëshon dritat e merr telefonin, të gjitha këto gjëra çfarë të bëjnë vëllazni? Çfarë ju bëjnë? Këto e ndalojnë tajimin e hormonit melatonin. Dhe kur nuk tajohet hormoni melatonin, ti ki pastaj probleme me gjumë. Bëj shkaqet, bëj shkaqet mbrojtëse që të vije gjumi me lejen e Allahut subhanehu ve teala. Pastaj thot trupi i njeriut ka një orë biologjike që quhet ritmi cikardian. Ky ritëm kontrollon kohën kur trupi zgjohet. Thot kohën kur ndihesh i lodhur, temperaturën e trupit, prodhimin e hormoneve, kur ky rum, kur, kur ky ritëm çrregullohet, atëherë gjumi dëmtohet. Telefoni, interneti, drita blu. Një nga armiqtë më të mëdhenj, vllazni, të gjumit. Sa janë të mira këto këto këto? Teknologji. Mirë, po janë edhe shumë të këqija për organizmin e njeriut, e sidomos për gjumin. Telefoni para gjumit shkakton disa probleme. E para, drita blu që është nga telefoni, e mashtron trunin. Qysh e mashtron trunin? Thot ditë është hala. Është ditë hala, sepse ai mbas të sy, se sytë janë që i tregojnë trurit, apo? Nëpërmjet receptorëve i marrin ato fak, ato gjërat e jashtme dhe i futin tek truni. E tani ky sy kur ta merr dritën, çka i thot trunit? Truni mashtrohet dhe thot është ende akoma ditë. Edhe dita Allah subhanahu wa taala e ka krijuar për punë. Dhe për atë arsye ti nuk flen. Thot truni mendon ende është dritë. Thot dhe zvoglon prodhimin e melatoninës. Që kjo melatonina nuk nuk tajohet e zvoglon mirë dhe ti pastaj nuk mund të flesh hormonit gjumit. E dyta, përmbajtja që shohim telefon e mban trurin aktiv. Qyre sa bukur. Momentin kur ti e merr, subhanallah truni është mrekulli n'veti, o vllazni. Vallaj truni është mrekulli n'vete. E merr për shembull sa je mirë, sa je mirë duke fol me grun, me fëmijët e ku e di unë, edhe veç e merr telefonin e dëgjon një lajm. Të përzihet krejt. Lajme, debate, video, rrjete sociale, del naj kafir aty ta shan dinin Allahut subhanahu wa taala. Apo sheh gjynahe të mdhaja. Sa je në ato momente i qetësuar, kur ta sheh para fjetjes, e merr telefonin dhe i lexon këto lajme, truri menjëherë aktivizohet. Menjëherë aktivizohet. Dhe kur aktivizohet, është në gjendje alarmi dhe ty nuk të merr gjumi pastaj. Andaj duhet mi bo shkaqet vllazni. Duhet mi bo shkaqet me rujt veten me lejen Allahut subhanahu wa taala. Truri nuk kalon lehtë në gjendje qetësie, sepse e mori goditjen e parë, e mori lajmin e keq. Vdiq filoni, apo u mbyt filoni, apo ku e di unë gjynahet e mdhaja, sulmet e mdhaja, gjitha këto gjëra truni menjëherë ngritet në alarm. Prandaj nga syneti i pejgamberit alayhi salatu selam është që njeriu ta mbyll dy, ta mbyll ditën me qetësi, me dhikr dhe përgatitje për gjumë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Pikë tjetër është stresi edhe shqetësimet. Një nga shkaqet më të mëdha të pagjumësisë është stresi. Kur njeriu ka shumë shqetësime, probleme ekonomike, s'ka pare shumë. Po dhe ka ka vesvese, ça me bo tash? Qysh ka me ushqy familjen? Probleme familjare, problem me gru, problem me fëmijë, problem me babë, me nonë. Ka frikë për të ardhmen, Thot presion në punë, shefi i keq, menaxheri i keq, apo ajo shoqëri, kolegët e këqij. Gjitha, gjitha këto ndikojnë tek truni. Thot truri aktivizon sistemin e alarmit. Edhe rritet hormoni, cili hormon rritet vllazni? Kortizoli. Kur rritet kortizoli, që ky kortizol ty ta largon gjumin. E kur rritet, kur tajohet Cili hormon? Melatonina, ai ta bjen gjumin. Kortizoli ka nevojë mu rrit në mëngjes apo gjatë ditës në suaza normale, jo të rritet tej mase sepse shkakton dëme. Apo. Kortizoli është i dobishëm kur është në nivel, nivele mesatare, i, i ekuilibruar, por kur qëndron i lartë për kohë të gjatë mund të sjellë vështirësi për të fjetur. Thotë zgjime gjatë natës, lodhje, nervozizëm. Allahu subhanahu wa taala thotë, vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Bën dhikr para se me fjet. Bën dhikr. Neuropsikiatrat thonë pos dhikrit, nëse e sheh që nuk ke gjumë, atëherë merr diçka lexo. Gjatë leximit, qoftë Kur'anit apo edhe gjëra të tjera fetare, lexo atëherë gradualisht me leje të Allahut, domethënë do të vijë gjumi. Ky ajet tregon një realitet të madh, zemra e njeriut nuk gjen qetësi të plotë pa lidhje me Krijuesin. Ankthi dhe mendimet e tepërta. Disa njerëz kur shtrihen në shtrat fillojnë me mendu për të kaluarën. T'i sjell shejtani këto senet. Për të ardhmen. Çka ka mu bo me mu? S'kom shpi, s'kom familje, s'kom kështu, s'kom ashtu. Jo i thash filonit kështu. Turli farë probleme shejtani që i gjen që njeriun e lodh. Dhe kjo e aktivizon trunin. Dhe pastaj truni duke punuar në gjendje alarmi, ti e ki problem pastaj me fjetë. Thot trupi është në shtrat, por mendja ende është në luftë, vllazni. Trupin e ki në shtrat, je tu flejt. Mirë, po truni është tuge luftu me të madhe. Ku po do me flejt ti? Ku po do me flejt ti? S'flesh, o vlla. është tu e bo një luftë të madhe mrena. Ti vetëm fizikisht e ki qitë dorën në shtrat. Por se mrena shpirti është tu luftu. Truni është tu luftu. Ku ki me flejt ti? Për atë arsye, duhet me bo dhikër sa ma shumë. Me lexu Kur'an, me, me bo dua tek Allahu Azza wa Jall. Thot, kjo është gjendja e hiperaktivizmit mod, e, mendor. Në këto raste ndihmojnë, thot, Ndihmojnë përmendja e Allahut. Çka të ndihmon përmendja e Allahut? Lutjet para gjumit, largimi nga stimuluesit, stimulimet, rregullimi i rutinës. Profeti alejhi salatu selam para gjumit çka ka bo? Ka lexu Ajetel Kursin. Thot pejgamberi alejhi salatu selam, kushdo që e lexon Ajetel Kursin, e thot Ajetel Kursin para se me vdek, para se me fjet. Thot Allahu subhanahu wa taala e dërgon një melajke roje që të mbron deri në mëngjes. Edhe thot çfarë? Suratul Ikhlas, Felekin edhe Nasin, domethënë i dini ato për me i pshty pak, pshtyrje të lehtë dhe me e bo tri herë me, me, me prek trupin dhe bënte dhikret e gjumit. Kafeina edhe pijet stimuluese. Kafeina është pjesë e kafes tonë. Nuk po themi që nuk lejohet me e përdor kafen, por se duhet me e përdor me masë. Edhe siç tham, mos me përdor akshamit. Hiç se hiç pas akshamit, sepse ndikon tek gjumi. Shumë njerëz nuk e kuptojnë se kafja mund të ndikojë në gjumë edhe disa orë pas pirjes. Kafeina e bllokon Adenozinën. Çka ke adenozina? Adenozina është një neurotransmiter që i thot trunit, që i thot trunit është koha për gjumë. Që ky neurotransmiter i thot trunit, i kallzon trunit, i thot koha është për gjumë, o tru, bjer në gjumë. E kafja çka po bëjka vllazni? Qët adenozinë po e ndal. Dhe kur të ndalet adenozina, atëherë trupi është në gjendje, truni është në gjendje të ditës, realisht është natë, sepse nuk e njeh. E mban trurin aktiv, kafja, e zvoglon ndjenjën e lodhjes, sidomos kafja pasdite, pijet energjike, çaji i fortë. Çaji i fortë që është çaji rusi që e kemi na. Mund të shkaktojë pagjumësi. Ushqimi edhe gjumi, edhe ushqimi ndikon në cilësinë e gjumit. Problemet mund të shkaktojnë ushqimet shumë të rënda natën, shumë sheqer me hongër. Ngrënia shumë e afër, afër kohës gjumit. Pak para se me flajt veç me hongër. Kur stomaku është i mbingarkuar, trupi nuk pushon si duhet. Ndërsa pejgamberi alayhis salatu wassalam çka ka thonë, nuk ka mbushur biri i Ademit enë më të keqe se barkun e tij. Nuk ka mbush enë më të keqe se sa stomakun e tij apo barkun e tij. I mjafton thotë robit që m'i marrë disa troç, disa grimca të vogla të bukës apo të ushqimit, për me met gjallë, mjafton. Dhe thot, ai na ka mësuar ekuilibrin në ushqim, smundjet që ndikojnë në gjumë, vllazni. Është apnea e gjumit, ndërpritet pak sekondat, ndërpritet frymarrja. A keni pa për shembull kur të kratin disa gjatë gjumit? Më thu, thu po, de, po des njeri, subhanallah. Pastaj, zgjim, e, lodhje gjatë ditës, përgjumje, diabeti, mund të shkaktojë edhe diabetin. Sheqeri i lartë në gjak mund shkaktojë urinim të shpeshtë natën, etje, shqetësim, dhimbje kronike, gjitha këto gjëra. Mëkatet dhe ndikimi shpirtëror. Muslimani beson se zemra dhe trupi janë të lidhura, mëkatet mund të ndikojnë në qetësinë e zemrës. Mëkatet, Ibn Kajimi ka thënë, lënë errësirë në zemër, dobësi në trup dhe pengesë ndërmjet robit dhe Zotit të tij. Kur zemra është e rënduar, njeriu mund të humbë qetësinë. Gabimet e zakonshme që e dëmtojnë gjumin. Që 30 minuta jemi, ha? Bismillah. Po hoxha, po vazhdo sa të mundësh. Edhe mirë është hoxha. Kush ma një gotë qëto? Cilat janë ato gabime që e dëmtojnë gjumin? Fjetja në orare të ndryshme çdo natë. Sot flesh në 10, nesër flesh në ora 1 të natës, mas nesër flesh në 12, orari nuk është i, domethënë orari është i ndryshëm. Kjo nuk ban. Duhet me konë një orar i veçantë. Për me pas, domethënë, hajr në sistem, në trupin tënd. Qëndrimi i gjatë në telefon para gjumit. Mani në mend edhe një herë. Fjetja në orare të ndryshme. Bëje një orar të posaçëm kur ki me flajt. E dyta, largoje telefonin para se me fjet. Largoje kafen para se me fjet. Mungesa aktivitetit fizik, mundohu me pas aktivitet fizik. Gjumi i gjatë gjatë ditës. Mendimet dhe debatet para gjumit. Nëse ki debate para gjumit, çka tham? Trurin veç ki me aktivizu ti edhe s'ka me të lënë me flajt. Dhe mungesa e rutinës. Bukur. Çfarë i ndodh trupit dhe shpirtit kur njeriu nuk flen mjaftueshëm? Do të flaj ma vonë, thot, do ta kompenzoj në fund javë, hajtë se sot kom punë, trupi mësohet me pak gjumë, s'ka problem, apo kupton? Jo, s'mësohet trupi, se trupi ka nevojë për gjumë, o vllazni. Ka nevojë për gjumë, 6 deri në 8 orë duhet me flajt trupi. Mungesa e gjumit ndikon qysh thamë në tru edhe në kujtesë. Gjatë gjumit ndodhin procese të rëndësishme, përpunimi i informacionit, ruajtja e kujtimeve, pastrimi i mbetjeve, rregullimi i emocioneve. Gjitha këto sene janë prej gjumit. Andaj duhet me pas shumë kujdes në këtë pikë. Dhe çfarë duhet të bëjë njeriu që ka problem me gjumin? Islami na, na mëson një rregull të madh. T'i marrim shkaqet, thot Allahu subhanahu wa taala, dhe merrni masat tuaja të kujdesit, Suratun Nisa, ajeti 71. Pra muslimani nuk mjaftohet vetëm me lutje. E luta valla Allahun, po po, e luta Allahun azza wa jall, por se i merr edhe shkaqet. Pa shkaqe nuk bën. Pastaj thot, dhe nuk mjaftohet vetëm me lutje, por merr edhe shkaqet që Allahu i ka krijuar. Rregullo orarin e gjumit vëllai jem, të flesh dhe të zgjohesh në të njëjtën kohë. Kur një natë flen ora 22 në 10, një, në natën tjetër flen në 2, natën tjetër flen në 12 natës. Kjo, kjo ta prish sistemin, thot, përpiqu me pas orar të rregullt, Zgjohesh afërsisht të njëjtën kohë edhe të mos flesh shumë gjatë ditës. Përgatite trupin para gjumit. Zvogëlo drita, dritat në mbrëmje, nali dritat krejt. Nali dritat, një. E dyta, largo telefonin. E treta, shmang debatet. E katërta, mos shiko materiale që ta aktivizojnë trunin. Dhe e katërta, bëj një rutinë të qetë. Largo telefonin nga gjumi, telefoni o problemi kryesor që nuk të merr gjumi para fjetjes. Nuk të merr gjumi. Sepse e ndalon apo e zvoglon timin e melatoninës. Edhe kryet puna. Të mos përdoret telefoni 30 deri në 60 minuta para fjetjes. Një orë para fjetjes ose gjysore. Të mos mbahet pranë kokës. Të shmangen rrjetet sociale para gjumit. Kujdesi po ashtu me ushqim dhe me pije. Krejt i bëjmë qëto. Krejt i bëjmë. Edhe masnej po themi që s'ka, po kemi probleme me gjumë. Po normal kemi pas probleme. Se shkaqet nuk je tu i marrë. Mos e ngarko trupin me ushqime, mos ha ushqime shumë të ronda, shmang shumë sheqer natën, mos pi kafe vonë, pi ujë të mjaftueshëm gjatë ditës. Aktivitetin fizik bëje, Ekspozoju ndaj dritës së diellit, thot një këshillë shumë e rëndësishme, merr dritë natyrale gjatë ditës, sidomos në mëngjes, sepse drita e diellit ndihmon me rregullu melatoninën, ritmin cirkadian, orës or, orën biologjike, trupi ka nevojë me dallu ditën aktivitet dhe natën pushim. E ti me këto gjëra ja mshtjell trunit s'din mu aktivizu, kur mu aktivizu, kur mu pasivizu, po themi në thojza. Ku, domethonë, koha është për me fjet, ndërsa ti i japish dritë trunit. Dhe kjo është përzierje, përzierje e, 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 e vetë natyrës së trunit. Kur duhet, kur duhet kërkuar ndihmë mjekësore, duhet konsultuar mjeku kur pagjumësia zgjat me muaj. Nëse me muaj e ki pagjumësinë, duhet me kërku ndihmë prej mjekut. Zgjohesh shpesh pa arsye. Ke, ke gërhitje të fortë dhe ndërprerje frymarrje, ke përgjumje të madhe gjatë ditës, ke lodhje të vazhdueshme. Tani medikamentet apo ilaçet dhe suplementet. Disa njerëz përdorin menjëherë qetësues ose ilaçe gjumi, duhet me pas kujdes, vllazni, pse? Sepse shkakton varshmëri. Leksiliuma, apaurina, ku e di unë këto që janë që i përdorin, edhe këto shkaktojnë varshmëri. Mandej ta lyp organizmi. Po s'i pite, nuk të merr gjumi. E duhet me pas kujdes. Thot nuk janë gjithmonë zgjidhje e parë ilaçi. Mund të krijojë varësi. Duhet përdorur vetëm me këshillë mjekësore, aq sa i ka caktu mjeku me thonë sa duhet m'i përdor. Disa suplemente që janë melatonin, këto janë ma të lehta, apo kupton? Do më thonë, i pin suplemente, do më thonë melatonin, më thonë, pasi që ti po ke probleme me tajimin e melatoninës, atëherë i merr suplementet melatonin në formë të suplementeve, magnez, magnezium, e dini, apo ato që janë që qiten edhe në ujë që shkrihen, edhe ato janë të mirë, edhe ato janë të mira, dhe synetet e profetit para gjumit, marrja abdestit, Pejgamberi sa sam kur shkon në shtrat ka thonë, shtratin të merr abdest sikurse merr për namaz. Lexoj ajetul kursin, lexoj suret mbrojtëse që ju shtam felekin nasin, pastaj dhikrin para gjumit, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, mos fli me zemër të mbushur me urrejtje. Bëne halal muslimanëve. Heqe urrejtjen, zilin, armiqësinë, mendimin e tepërt dhe fjalë nga dietarët Ibn Qayyim el-Jauziu ka folur për rëndësinë e ekuilibrit mes trupit edhe shpirtit, thot ai ka sqaruar se trupi ka nevoja edhe ato dhe kur ato neglizhohen, dobësohet fuqia në adhurim. Duhet të kesh ushqim të matur, gjumë të rregullt e kështu me radhë dhe një program praktik për një gjumë më të mirë dhe po e përfundojmë, insha Allahu Teala, gjatë ditës ecje ose aktivitet fizik, ekspozim në diell, me dalë para diellit, ushqim të moderuar, mesatar, në mbrëmje, darkën e lehtë, largim nga telefoni, dhikri i mbrëmjes, para gjumit, abdest, ajetul kursi, suratul felek edhe nas, ikhlasi felekin nasin, dua, fjetja në anën e djathtë, Dhe për fund, le të mos e shpërdorojmë këtë mirësi, le të kujdesemi për trupin tonë sepse është emanet Allahu që na ka dhonë dhe thot dhe në fund përfundojmë me lutjen o Allah të kërkojmë shëndet në trupat tonë, qetësi në zemrat tona dhe bereqet në jetët tona. Allahu na dhënt gjumë të dobishëm dhe të rahatshëm, shëndet të mirë dhe na bëft prej robërve që e përdorin fuqinë e tyre në bindje në ibadete ndaj tij, subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft.